Ma del risultato alla fine non sono contento perché. Në fund fundi nuk jam i kënaqur me rezultatin e ndeshjes pasi ekipi bëri një ndeshje shumë të madhe sot dhe besoj se mund ta fitonim ndeshjen. Certo è che la squadra ha fatto una grande prestazione. Ma non abbiamo sbagliato, abbiamo fatto secondo me una partita intelligente dal punto di vista. Penso se kemi bërë një ndeshje shumë mirë, nuk është se kemi gabuar shumë, kemi bërë një pjesë mirë të parë dhe një pjesë shumë mirë të dytë, por besoj se duke qenë se në minutat e fundit skuadra ra disi fizikisht bëm edhe ato gabime dhe rrezikuam disi më shumë. 10 minuti perché la squadra è calata e quindi inevitabilmente ha corso qualche rischio. Të mërzitur jo për faktin se barazuam, sepse siç e tham Danimarka ishte nivel të mirë. Mërzitur më shumë për njerëzit, sepse pam që një fitore në stadiumin në këtë stadium të rinë Elbasan mund të kishte kënaqur të gjithë, por besoj që nuk kemi që aty u thëmë quna të gjithë kanë dhënë ato maksimumi që kanë pas. Kitë gollë të këtë familjes time që gjithë ditë po më përkra edhe që janë konë sonte këtë familja jemë, këtë shokë. Po, kemi ka zi shumë lojtë mirë, kemi pas disa shansa shumë të mirë. Kemi pas shansa për me bo 2-0, 3-0, ama në fund me pak ma shumë në fakt në shaj kishmi lonë 2-0, ale du të kishmi marë 3 pik, ama du të mi më konë të gëzumë me qitë pik, ale të të kishim një të para të shtinë nga Serbia.